Zonja dhe Zotrin, ju përshëndes. Ja ku takoni sërish për një tjetër episod të apartamentit Yxle. Le të mirëpresim fillimisht ata të dy, Julian Deda dhe Albano Bogdo. Mirëmbrëma. Na e ca kokoshka. Na e ca kokoshka. Do kokoshka mu. Jo, nuk dua, faleminderit. Po, gjithë kjo burë të omër kokosh. Se dhe duke shkesh nga më nga këtë. Po, qa? Andrea, Egi po të ndjek për të bërë keq, se i ke plagosur Fredin. Shoku në ngusht. Mirë. Ti kërkon mbrojtje nga Juli dhe Albano. Kush ka pale? Ti, a? Hej! Ku e më ndreci? Erda, Juli. Se pas ke veshur këpucën si bluz. Juli. Se kam njallë të takoj, vla, se Andrea zdo jetë me a, Juli. Si? Nuk do jetë me Andrea, Juli. Erda të takoj, ti iki. Ta dalë Amerika, Aritane, qa është ajo? Jo, më jo, të erda të them lam të mirë në fundit me pak fjallë, se për 30 sekonda maksimumi, të me kene ekzekutuar, do me kene... Qymo? Po, se gëzoj do të jetën, Andrea. A vash me si u vriska robi ka shkëllaj më, Andrea, Andrea? Jo, mërë plak, jo. Do më vrasin, Juli, do më vras Egi. Do më vras Egi, Juli. Do të vras Egi? Po, se i vrada... Po, Juli... Po, Egi s'ka vrar një mizmo, mu shkoj një s'ka vrar, më pa i vet... Maksimumi që vret Egi është kohën, vret kohën. E vret, që të për Egi? Maksimumi që vret Edi është vetje tia. Juli, ti i ke dalëzot Andreas kur ka gabuar. Po, plagosja është diçka te për e rënd. Që ti nuk e mban do të ndërgjegje. Ku është më plak? Ku është më plak? Ku është më plak? Nuk është, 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 nuk Të thash, të thash, të thash, të thash e lo. Qa ke bërë, mo? I sekund, mo, dha, ke vrar Fred? Po i kam vrar Fredin. Si ke vrar Fredin, mo, bur? Po i kam vrar Fredin, mo, ju. Po i interesi, mo, dha. Po i kam vrar, mo, ju. Mo, fërë, mo, fërë, kush mutin është Fredin, mo, bur? I kam deti, mo, i kam deti, i kam deti. Po ndodhe, mo, ju. Po Fredin gjete, more. Po e bërë, mo. Po Fredin gjete. Po Fredin shtrive në dhe, Fredin shtrive në dhe. Kush është Fredin, mo, pa, të po i thema, kush është Fredin, kush është Fredin, mo. Po, po, e, një gjon, neve, Albano, ky djalë duhet nxjerrur jashtë. Jo, sepse jo, po po. Se ky është një vrasës, është një kriminal. Armik, armik ku është? Armik. Po çka mor ky qina si të tumor? Po fal një sekond, më fal një sekond. Ha dëgjon. Ha se flasim, më fal një sekond. Andrea të ka plagosur Fredin. Dëgjoj mua këtu. Jeta jote pa të nuk ka kuptim. Te kemi në besë. Vëm për një dhëm dhe një sy. Në besën e kujt këtu në shpinë tonë? Po mor po, jo vetëm ta vra, unë për vetes mbroj. Fal një sekond, fal një sekond. Jo. Mund të jetë vrar Fredi nga dora. Ku është më plak? Ku është minone, mi plak? Ku është në desëve, sësh, po ti për jashtë? Ku është më plak? Dilo për jashtë, sësh, po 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 do jetë me i fena ima. Ja këtu është. Ku është më ka shkatru jetë? Ja këtu është, ja këtu është. Hajde këtu ti. Ku që ke më legend? Vrite! Vrite, vrite, sësh! Armik! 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 Një sekund. Ta sjarojmë, ta sjarojmë. Ky këtu është në besën tonë. Dhe mos haro që besa e shqiptarit si Shamia Beqari, si Shamia. Si kur te ka ari. He, që nuk e prekti, të gudzoni da prekës këtu, e di pse, se vreti atë këtu, unë, ty pastaj, nuk flasë më, mgele të hatri. Po bo, këtu Albano, po që shko besën, po le mëse këtë ka vrarë tjetrin, ta torturoj, ta degeneroj, e, armi. Ta torturoj, zbet, dhe gjo marrë, lejtë të di, ta vrasin, ta torturoj në këtë shpi, sa të gjalloj unë, sa të marrë frimë unë, nuk shkelet kur traktati Gjenevës mbi të drejtat e njeriu të miratuar nga palët. O plak, o plak, o plak, o plak, o plak. Gjo, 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 gjo. A i më ka vrat... Njere, para ti mos të thuaj plak, mos të kjetë, po, 36, po, po. Lërë, lërë, ta vras! O pleqër! Ta vras! Jo, o! A i më ka vrat gjonë më të shtrejnë, këshu që edhe unë do t'i vras gjonë më të shtrejnë. E po mirë. Vrat jonë, jo. A shumë bërshon më apet. Po, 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 mua së më rruat fare për këtë. Për këtë gjërë më shtetë. Gjërë më shtetë, si që shikon ka Albano Bogdo, a i po e mbron. Unë e mbroj, dhe gjo, unë e mbroj, më falj, më falj, më falj, më falj, më falj, unë e mbroj, se mbroj të drejtën. Unë e mbroj, se mbroj njërë zilëkun. Po tjetë për mua, jo ta vrasësh, po ta grinje, ta bëni salam. Ta shita zjedhi vetë, a i kë ka shokun më të dashur. Kë ke po them gjë më shtrenjt. Albano, eti çiki, eti më ndërpara. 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 Tani unë. Po çe pe?
Tani unë nuk mund të daj dot mis dashurisë që kam dhe respektit dhe mbi gjitha dhe përkusht këta të dy sillen mirë me mua, po unë duat të them që Julin për shembull. Po jo, Oiki, se doj, Oiki, doja të thosha që Julin e dua po aq sa Albanon më. Albanon e dua më shumë. Po mi po vdek që isha, s'presa të në gjallia! Lare... Juli, më fal, Juli. Juli. Ta më e gita një, e more hakën të plagosi një shok, e cilove hakën plagosi një shok. Ha, du bëj qefi ta shi. Po Lale, a kuptoj që më ka plagosi një më të shtrejnë? Po pra, ja, Fredin, Fredin, Fredin. Po pra, Fredin. Fredin. Qa është Fredin? Qenim. Po qenim më Albano, qenim e kapa me dertë makinës. Për një qenë, për një qenë, plagosi ju lëdete në këmë, po qenë një ati shpirë, të vraj fare më. Si vraj, jo, ki vetë qenë, dale, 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 iko debili, iko debili. Më falë, a mund të di si dreqin i vetë qenë i temri Fredi, më bura, e në të rezimo, më. Po ka pak balo, bulo, boli. Po që ka më da? Po Fredi dhe... Qa, dhe, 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 e ka morë nga i filin bomb. E ka morë nga i filin. Qeni se mi stokli. Jo, me jo, jo. Të mere përgjore, kërështë. Se mi stokli, se mi stokli, se mi stokli, se mi stokli. O, është i frikësëm, është i Freddy Krueger. Ha, pra, nga kema shpilë më Hollywood. Visjana, e qeni pisa njës që urinon ande këte, është Freddy, shoku i Egi. Opa, opa, hajde. Hajde, legen, hajde. Do e marrë është të qeni se ka pësur në prashënësor gjithë ditën sot. Unë zimre babit! Deks, bash me qenin. Unë shpirti babit vetë. Më falni, mos jau kanë ngrënë mi që rrugët qenin? Jo, mos raca. Qa qeni është raca? Mini, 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 spitzer. Chihuahua. Ta se se kishte mini, mini, mani, mo, 26, na e do. Hajde me dilja shesh, hajde me shero, hajde shero jashtë. Pikë me vejtë, hajde, dilja shesh. Sprinter, hecër, qenë legend, qenë legend. Pikërë, qenë legend. Pikërë. Albano, ka dalë karatjerja e shire jashtë. Kajtë. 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 O i di. Pa i uli. Pa plak, na vranë për i qenë. Jo, do më dhënë, për fatë ti nuk të kapi, me sa pashën ka... Plumbi është ke piano, po ti e lujt e bukur, si më të përqenë. Jo, kapi mu këtu. A shumë, ha? Shumë, shkita zi. Oke. Juli, kalojnë të ashtë në një rrethan tjetër, një situatë tjetër. Ti e emigrant kosovar në Tiranë, imaginoj e fedën. Në thojnëza, sepse... Pa emigrant kosovar në Tiranë. Ti e një vla shqiptar i Kosovës në Tiranë, po leta bëjmë qikëshu artistike, si termë. Mirë, anë i bre që këtë ka që? A, bravo, ajo është. O, be vlo! Ke hapur një lokal të vogël, ke një biznes të ndin, dhe bën edhe kamarierin me këtë rast. Po, në, po, ka kam hap, ka që të vogël e kam, sa e kam me një tavolin. Kujtës të që, lëri të të prindit, se do të vi një vajzë simpatike, vajzë e bugur që s'kardë në një lokalit të ndin. A ban me prit 2 minuta të baj këtë... Pa tjetër, pa tjetër. Këtë fucking lokal, apo... E kur di edhe që do më thonë fucking lokal. O, ata hap lokalin, a? Eliona, ti ke folur me disa djemë në internet. Ke lënë takime në një lokal të vogël të panjohur. Me kamarierin, vendos të bashkëpunosh me kode. Nuk ta mbush syrin, por shumë inteligjente, besoje. Kukunosh. Kirvajsh. Vajzë, sa o futët ti në lokal, fillu në kanarinat. E bë, po je. Mjerë falim mirë. Apo je, edhe unë jam. A je. Mirë. Jo, a je, së ashtë si je, a je. A, jam. O, edhe unë jam. Sa po dënë me pë. Bë një makjato dhe një uj pagas, lutëm. Gjithë qysh, me pë, me pë. Po pra, një macchiato dhe një ujë me gaz. Dhe ujën me gaz, ata bëjnë me gaz a pa gaz? Pa gaz.
Ujin me gaz, po gaz, ati. Ko nga pjerë? Një sekund, ajde pak, ajde pak. Urdo. Gjoj një sekund. Pas e cilësh porosin? Po. Dua të më dimosh pak dhe të bashkëpunosh pak me mua. O ty? Po. Dimoj ton notë. Ullu një sekund. Unë kam lënë disa takime, po, me disa djemë, po, do vinë njëri pas tjetrit ata. I kam njohur në Facebook edhe do t'i takoj të shof kush është i duri për mua, po, këto? Dhe, po, në momentin, am gjonë. Po, pra, unë dhemë po, kjo më gjonë, po. Okay. Në momentin që unë do kap flokët gjithë kohës. Po, do me thonë je pala. Po, jo, a, jo, gjo, të rinë, po, po. Në momentin që unë do kap flokët gjithë kohës me dorë, po, do me thënë që personi që kam përbalë, po mbezdis kërë që do vish dhe ta heqësh qafet, po, ta nxjerrësh nga lokali. Po, që ta gjithë qyrë. Po, në moment, po. Po, ta shtjetër nim. Po, po, po. Dhe në momentin që unë do hedh këmbët mbi njëra tjetrën. Kur, o, jo, kujdes kam, kur i qënë mbi njëra tjetrën. Jash një kod më shkod që ta kuptosh ti. A shkod, po, po, po. O, a bën, a marove me nima. Pra, kur t'jedh këmbët mbi njëra tjetrën, do të thot që personi që kam tavolin më pëlqen, kështu që mos u afro farë dhe mos mbezdis. Gjithqysh. Okej, okay, në rregull. Këqyr tash. Atëherë, kur prek flokët, më ardhë me e qitë për shilëmash. Po. Kur qënë komen me t'lonë, ta mom, eh? Ashtu. Ka me dhonë një problem, apo më nimon? Po, më falë. Kam një celular. Makjato uj pa gaz t'lutë. Po, po, po. Ujnë a dori me gaz t'maf, apo a gaz t'vogët? Po t'maf, se do rrisë dhe kam ca njerë. E donë t'maf? T'maf. Shke faj. Rand, ti je Adriano. Për ty femrat janë mjet, nuk janë qëllim. Mi së erdhët në lokalin tërë. Ka bërë motra mirë. Motra. Apo tonë diçka me pë. Si me pë? Me pë, me pë. Pa, dash mos je makin qepse vla, që do pë. Më bëj një dopja miru pafshim, vla, se kam punë. Një dopja miru pafshim, atër. Edhe mund të bëj. Ua, motra saj mirë qëke, ti qëke bëj mirë se në Instagram. No, falim derit, po në fakt, nuk mund të them të njëtë një gjë për ty se në Instagram gjanja 20 vjetë me i rritin, në fakt. Halet, motra, në Instagram jemi pa hale, jemi pura, ashtu si jemi ga brenda. Jemi me filtra, kurse këtu jemi no filter, e kupton? Realiteti është i vështirë tash që të hym në temë kështu direkt një pyetje drejt për drejt. Unë s'kam kohë për të humbur. Sa ke orën ti? Ora 7:30. Nuk po them për atë orën celularit, moj. Sa ke orën po them? Orën, moj, orën. Orën, orën e punës, sa e ke? Ah, po unë s'punoj, më se s'ka punë për mua. Po shta s'ka punë, moj motra? Punë ka sa të duash, po s'ka profesionist. Më kupton? E, më falë se unë nuk... Dhe punë, të dare, të ofroj unë punë, prandaj jam këtu, që kujton ti? Do t'ju lohë në mëshirë të asistencës, nuk të lohë në mëshirë të shtetit, prandaj ka marë. Të t'gje një punë, të bredhësh, të dare, në për hotele, në për vënde, të mamë, kalezet, hotele, motele, bunker... E, jo, e, kusht tha ty që unë kam dalë për të ku punë njerë, unë kam dalë, dua për qef më t'njof njerës? Po për qef po them, moj motra, punë qefi është. Bën qef sa të duash, e kupton? Bën shumë qef, bën shumë lek, bën shumë gjëra, shumë gjëra që... Më falë, po më pas ke keqë kuptuar, nuk jam ashtu si që mendon ti. Ashtu, a? Po pra, më ke keqë kuptuar, pra... Do me dhe të pas kem keqë kuptuar. Po më ke keqë kuptuar, pra, se kam datë për të gjërë. Jam dembele, thuaj. Zdua të punoj. Zdua të punoj. Qudi se ti në Instagram dukesh vajzë bujare, dukesh open mind, open legs, open... O për në mesi, o nëne, do me dhe po ti qënke, qënke ma shtruse, moj. A ka mund si të qorë që... A po pëdonë me pagu qatë faturë? Ore, po s'keni fajurë, edhe qaj nga shteti pasaj. Jo, po s'ka punë, thot, s'ka profesionist, thuaj. Mos më baj lapën hapur ti, ore. Hajdere, hajdere. Më bëni numra, po s'keni fajurë, argjoni konë, konë. Albano, ti je një djalë i ndrojtur nga provinca. Shqipe, ti i ke fun. A i ke fun, i ke thonë që do vjetë të këtë që. Po se kam brit këshu tjenë më. Ta shtishin. Apo e pin këtë ujtë se u ngrof. Po do t'a pi, a vash a vash. Të tjetëri, edhe po rritu me ty dhe sa. A të për që kak, ja? Të rritë që ndurë të ke qa. E kam, jo e kam qa, po e kam... O, tjetëri. Ku i ke gjithë, bëj motër? Pisërdu. Përshëndetje. Ndetje. Ndetje. Si je?
Infiniti. Një falim derit. Po, sa vjetë që ti? E danë qikë si hollë? Unë vjetë... Ja, sa thonë ati se jam? Sa di unë, sa jem? Se ne se tërgoj moshën, sa me ndonë ti që mund t'jem unë? Rumbulla aty te 64 tat. M'fal se ta harruaj, po emrin si e kishe? Ja, si thua ti, si mund ta kem. Si thua ti, po sa emra ka ku? Ja, si për çfarë emri tregojmë? Ka di un. Duhem si Astrici, Laçi, si të duhem. Laçi ele. Laçi? Nuk e kam Laçi, e kam Astrici, ta thash te para për se kape. Po mirë Laçi, Astrici, më fal. Par, çfarë bën kohën e lirë ti? Me çfarë merresh domethënë? Në jetën tënde të përditshme. Tash i varet çfarë quan ti kohën e lirë, thonë se kam shumë kohë të lirë. Po. Ton pa. Sepse unë për shembull të han, të mërkur, të premte, bëj punë të shtëpis, e kam maman copra me Astrid. Ja, ja, më çaj kemë? Astrid. Astrid. Artrit, more. Kanë artrit. Sumo, pra. Sa mund të kujt? Po vepra. Jo, se ka. E kam me Astrid, me komshin, vjen ai dhe bën sopra. Ka të bëj punë. Aha. E pas ke zërin më të bukur, kështu se në Facebook. Facebook? Po ne kemi shkruajt në Facebook, s'kemi fol. Kemi fol, maj. Kemi shkruajt, pra nuk ma ketë gjuar zërin, kemi shkruajt. Ua, ua. Temi, nuk e bën ti atë, kur vjen mesaj mu atë, ping, kemi bën të telefon. Po, jo. Zërin jota, jo. Po, këtë tjetër, kur je ty ping, i bën një kështu. Po, jo, more, jo, e bën Mark Zuckerbergu ata i Facebooku, ata i që ka kryuar Facebookun e bën. Mark Zuckerbergu? Po. Pas këtë dashur e nëfton mua këshu? Po. Pas këtë qene për dalti? Ua, e, qatë po, mori mundja ma që ka kryu stani, ke delë kryu lakori që e për dalti? E, nuk e njof, më është ai që ka kryuar Facebooku, nuk e njof. E dhe qdo ajte dhoma jote? O, së është dhoma ime, more, së është në online, more. Të djelen që do bësh për shumë? E, do ishtë takojmë bashkë. Po, për atë gjë kemi dalë pra? Të djelen nuk ka shanë. Të djelen nuk ka shanë. Si do i gjesh kohën të djelen, po të dëgjomo, dëgjomo. Të hënë, të mërkonë, të premte. Mere me mami, se është mami Astritin. Po, Astrit, ha. Do që ngelen, të martë, të ente, të shtunë, mere me këto punë të mija. E mjeli lopës, mi gjërëm, qatë jemi ne? Të djelen që ngele dhe kam të djelen, vetëm të djelen, kam kotë lirë dhe kam të shënjt, e kam të shënjt që nuk e ngrënë, me thënë të më qojnë të vdekurit nga varin, nuk e lëshoj, se shkoj zonja e një qobanin. Dhe shu, është perfekte, është tim breti Solomon që ka qenë, ajo, ta të dy kanë qenë të drejtë vetë. Falë, po bashkë, ku do njifëm, nësë do i gjenë kohën? Po në la e zonja e një, ti marim 5 minuta leje, sa të shumohemi, e pas ta di temi falë. Po bëj një fëmi me nusën, di temi dhe të vazhdojmë gjyqin, po sa ajo, po sotë, unë kam drejtsin të embesimi asaj, se ajo është tim breti Solomon. E, mirë po... Po pëse më skidhemi? Të lidhemi pra, po dalim, njifëmi, takohemi, lidhemi me njëri tjetërin. Po që thua më ti, se do lidhemi në bashkë, jenë të reziti. Pa të kam dalë, ma. Ti se përta e delti, do lidhesh me njerëzit? Po. Ua, unë si qështë zgjidhem nga gjithë të probleme që kam, do lidhem me ty. Të të majtë më braba vetë, su si bebe në koli poshka. Që e do më abetë? Po shpina... Për lutë më vjen keqë? I, më ke thënë që ke një vilë, a? Po, kemi një vilë. Ku e ke vilë? Pasore. Turi një kësajt. Falë. E më nga jeni ju, brisa juaj, nga jeni ju. Nga jeni ju. Nga Tirana, more. Nga Tirana, nga dje pra një vilë në Tirana më të mirë se vila ime, ha. O mi pra mirë, okej, okay, pas ka vilë në pagru. Ka ujë 24 orë, kemi depozita fare, dhe po ngelli ujë kemi depozita madhe poshtë, e me pompe me të tëra, nuk gelli mi asë njerë pa ujë. Okej, okay, s'ka gjë vila, po të pak të më këtë të që ke? Të brylli. Na, gjithi të pa ujë. Me pak në kemi ujë. Mi pra, okej, mirë, e ke vilën atje. Po të paktën ke treguar që ke një makinë të madhe të paktën. Po kam. Edhe me shofer më ke thënë. Po kam më të madhe kam makinë. Kam makinë të madhe. Më të madhe se çdo makinë tjetër që mund të ketë pasur imazh me dalin aty. Dhe kam bilet, e kam dhe me shofer personal. Po pra më ke thënë. E kam dhe me fatorino personal që pret biletat. Fatorino. Po më kam atë autobusin qendër tu fin qendër. Në atë vetë. Në vizë autobusi po? Pa doje makinë të madhe dhe me shofer personal. Ja pra. 300 lekë ditë paguaj, çmë gjeti. Apo dënë me për, diçka me për.
Tam. Po don. Apo don? Ah, më fali e Kosova. U, që? Gjithë gjëja me pit, po. Të që të që no. Jo, këmë të që në lokale nëse. Mi, mi në pashim. Të pakten zvaj di kafja dëmë një adi këmë e vjera. Jo si ty që kënë djerë shalët, djerë shto buk. Hatë më ikë ato buzit të finës të bajt. Vini në lokal s'pin kur gjo. Ani gjithë qysh. Apo don me pit këtu ujnë, vajz. Unë bin mua këtë të më këmbin më të të mëra një hajrë. Apo don me pe ujë. Egi, ti ke ardhur për të kulturuar me qëtësi. Kala të hajrë. O djojnë. Spitali është maton. Ka mundësi po deshën? Sa kom qipë. Buani. Apo don me pe, diçka. Po, një kafe të zez dhe suplementin ungruaja. Sko! Ka blem. Kemi. Ja qove. Mirë, si e ti? A janë këto? Kaseta video. Do se me? Falë, po ke marrë të më tregosh në do një gjë? I ke marrë këto që të më tregosh në një gjë? A... E? Pa e marrë këtë shishe. Pistole ato? Ska. A, i shnep. Falë, po... Si e kishe emrin ti? Sës... Na unë veqil hargji. Junior. Po, na unë ke marrë do një gjë me vete që të më tregosh, apo... Nuk kam nevojën të tregoj njerëzve kush jam. Dhe përde, po se kape ti, s'ta shpegojën. Po ti kush jeri? Po, Eliona, ma ke arë që të njifemi bashkë, a kemi folë bashkë, kemi në takim këtu. E kërë ke folëti? E ty, mërë. E muë? Po. Po ti s'mjef, mo si pas e folëm. Po, folëm Facebooka, kemi në takim që të njemi. Facebooka, që është? Se me ndoti zonë shof Facebook, në rinë Facebook. Morë kemi folë, morë djallë. Moj vajzë, unë jam poet, moj, jam shkrimtar. E ke lezu librin, ko putanash. Po shumë mirë që je poet. Po e ke lezu librin tim? Jo. Po si se ke lezu, është kurmi botës. Po ti kush je njerë? Po Eliona pra jam. Po Eliona kush, moj? Po Eliona Pitarka, mo kemi folë në Facebook, kemi lënë takim. Po qa bëndi, me qa më? Mo më pëlqeu fakti që je poet, je shkrimtar, thash po njoj një njeri më. Ah, poeti Satome. Qiko. Rije që Krista kam që. Do të recitoja në dy poezi nga kohë e putanave, po nese. Pak të në... Po e gjenja dy materiale, i kam pasë të punuara me dorë. Me dorë. Me dorë. Dhe i fshia me gomë. Me gomë. Ani, do më recitosh një gjëse o pa puna? Atër po të lezoj një poezi. Minimumi që nuk kam më kohë, do t'i. Kohë putanash. Natën të afrova nga dalë, i e plotë ëndje. Për këdhela trupin të nësin gjallë, i papritur fënde. Uaj, jo, të bi, qaj të rëtua, ma? Po putanash, pra. Eshte, Po zvjetur që nga gotë, sa më drejtë. Hec, ku që kemë? Hajtë. Visjan, ti je një djalë i mirë, Lacian. Sigurisht, je i pa rezistueshëm të femrë. Hajtë, beri ka, hec. Vazhdo. Vazhdo. E thashun, ko putanash. Përshnejtë, si. Kanëra, leshtru, beri këto. Po si ngella këtë. Hajtë. I se erdhe, do kalin të ullë. Vishti zhjetë, vrët. A je? Mirë, pësirë. A je? Ja, vrët, sa është jam, sa erdhe me thënë jam. Kur do të që?
Apo dojmë me për, diçka? Se? Me për. Me për, se me për? Me për, me për. Se në fojnë për rëmë. Së në që... Apo dojmë, jo me hë, po me për. Pyt i pijet, a dujmë me pijë mërëm, njëshe i lasit të i kartë, pyt pijet, kush dujtë me pijë mua, li afrojnë. Apo dojmë diçka me për? Jo, jo, kam akoma këto. Apo dojmë, a, pyre, jo. Ti e lëpërush? Mirë, apo se kamë, se kemë... Ti e lëpërush, të të kamë. Ti e rëpë? Mirë, si e ti? Dhe si si të shëfë ka afrë? Edhe për mua që... Shkën qekën, like a sparkle! Falimin derit. Shumë bukur, po shumë bukur, po se bën jetë? Mirë, mirë, falim derit. Shumë, po pëse tu të shkur të pysë të tishtë, po flasë i përmatisht? Po më duke shë dhe ti mëj mirë së në Facebook, dhe që ke shumë i ëmbë, në fakt. Më të vërtet jam e sharbat, me thënë drejtë. E shkëllësej, shkëllësej dhëtë. Po hesim Suzin që të shohë fëmijë shumë. Ua, sa i mirë. Falem derit, le përsh. Falem derit. Shikot është. Me që mirë është njëtë ti? Unë jam lasjarë. Jam i vjetër në lasë, të më thënë. Edhe jam gangster, të më thënë. Po me që punë është merës, për më? Kam gjitha, makina, pistoleta, vras njerë. Ke makina ti? Ke makina? Që makina është ke? Se du është, se du, Razer Over, kisif? Jetër? Atë bezdi se kam full option, rëmë? O, po, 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 jo, po, jo, jo, jo. Se mos bezdi së full option, se po? Shikotër, unë i kam gjitha, rëmë? Vetëm unë kam një kriterë. Shikotër, se kam siklet për të thonë, rëmë? Ta shi ti. A je vishti? A je vishti për të thëmë, rëmë? Kam këto pyte të anë si ku të bërë, se me nështë, ti e dita që a je Okej, jam. Një okej, jam. Ma theve smetës, okej, jam të më thonë edhe mund më si eshim. Po, jam përse, burin si nuk jam pyte që i bëjë një femre, po e femre. Po, vaj, seve tradite, nuk marim jo të virgjra. Në shofi në ndra, në gitarra, në ojëzër, më zëne. Po, jo, mërë që... Po, ti vrasu e ndra të në mëjro. Jo. E, po, je grejeve ti të shim. Jo, më këtu që ku përna gru, prit më njerë se po një femi, prit. Po, të kam gru të shirë, e vendosim, njëse e virgjën e gru. Po, prit më njerë se një femi njerë. Po, të marë se të pres plok, të e gru e eve, s'ke shatësër. E. A mërë vesh, o të pres plok, po të temë. Jo, direkt, takojmë shpijës, mu fiu, direkt. Po, prit më të flasë. Po, të bëjmë seks sëndrëm, s'ka, ka më rrushu. E, ku shkoja im? Ku shkoj lesh me palë dhe shpijës, të Kam një shpej popullore, të gjithë të ndërojnë vetëm lasjanët të përvojnë. Hetë! E bura! E bura! E bura!